qileshe dhe kruja. Çfarë do të bëhet me shtesat me leje dhe pa leje që janë bërë mbi pallatet e ndërtuara para viteve 90? Asë doni mendimin tim më sa kam parë, ato që janë bërë me leje, tek ato që janë bërë me leje, dhe që sipas ekspertëve, aty ku janë paraqitur, rrezikojnë gjithë strukturën e pallatit që sot është në rregull, ekziston në kushte teknike solide, por rrezikon më tutje, mbajnë përgjegjësi gjithë zyrtarët që i kanë bërë këto gjëra. Atje ku janë pa leje, po prapë duhet mbajnë përgjegjësi ata që i kanë bërë këto gjëra. Dhe në fund fare duhet marrë një vendim teknik se çfarë do të bëhet me këto shtesa që rrezikojnë një pallat me 5 kate tërësisht, sidomos ato që janë bërë në lartësi. Pra, veç evidentimit që kryeministri ka lënë si detyrë të shtesave mbi leje dhe ndërtimit që janë bërë në pallatet ndërtuara pas viteve 90, do duhet që të kemi vëmendje edhe këtë fakt gjatë fazës së kontrollit në territor një për një.